Policia rrugore vijon kontrollet intensive në të gjitha akset rrugore të qarkut, përritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Kontrollet e shtuara kanë për qëllim evidentimin dëshkimin e shkelcit të kodit rrugor, që janë rrezik potencial për përfshirjen në ngjarje rrugore. Gjatë një jave, si rezultati kontrolleve, në kuadër të masave përritjen e parametrave të sigurisë, mësohet se janë arrestuar 3 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë, për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjetit në mënyrë të paregullt. Mësohet se janë pezulluar në total 10 leje drejtimi, nga të cilat 9 për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe një tjetër për drejtim të mjetit nën efektin e alkoolit. Kontrollet vijojnë në çdo aks rrugor.